Edhe një pyetje për një tjetër zhvillim, ish drejtoresha e Autoritetit Rrugor Shqiptare, ka qënë sot në SPAK, ka ndonjë informacion pse është thirrur ajo në SPAK? Sonila Qato? Po, ishte drejtoresha e ARSH-s, por në fakt edhe ishte ministrja e shtetit për sipërmarrjen, Sonila Qato, ka rreth 40 minuta që është paraqitur në prokurorinë e posaçme, aty ku është futur së bashku me avokatin e saj, Vladimir Meçe. Në fakt, zonja Qato ka qenë objekt hetimi nga ana e prokurorisë posaçme lidhur me një kallëzim nga kontrollet të lartë të shtetit. Me tenderin lidhur me aksin Kardish Delvin, ndërkohë që ndaj zonjës Qato, gjatë vitit kaluar, ka patur edhe një kallëzim tjetër për një firmë lidhur me skualifikimin nga një tender në SPAK, zonjën Qato lidhur me akuzën e shpërdorimit të detyrës, por edhe abuzimin me tenderat apo ankandet publik. Nuk dihet në fakt se për cilën nga këto çështje zonja Qato është paraqitur në prokurorinë e posaçme, apo nga ana tjetër SPAK ka bërë bashkim të këtyre dy kallëzimeve penale ndaj saj dhe e ka... Me sa duket kemi një problem në lidhjen me gazetarin ton Eni Ferhati, gjithsesi do të kemi mundësi në minutat në vijim për të marrë më shumë informacion për arsyet sepse ish drejtoresha e ARSH-s, ish ministrja, është paraqitur gjatë ditës së sotme në SPAK.